Irani ka marrë veprimin e parë ligjor për të zbutur protestat që kanë shpërthyer në vend prej disa muajsh. Kryeprokurori i vendit, Mohamad Jafar Montazeri, deklaroi se veprimet e policisë së moralit janë pezulluar. Sipas tij, agjentët e policisë së moralit nuk kanë më jurisdiksion për të kryer operacione. Është e paqartë se çfarë nënkupton kjo deklaratë me ligjet e Iranit, por vendimi shihet si një masë reflektimi. Policia e moralit në Iran njihet për dhunë, vrasjet dhe persekutimet e qytetarëve që nuk respektojnë ligjet islamike. Agjentët të kësaj policie kryejnë inspektime në rrugë dhe arrestojnë apo dhunojnë gra dhe të rinj që nuk respektojnë mbajtjen e shamive, mbulimin e fytyrës apo kanë sjellje që vlerësohet kundër rregullave të islamit. Organizatat për të drejtat e njeriut bëjnë përgjigje se policinë e moralit për vrasjet dhe dhunimet në burgjet e Republikës Islamike. Që nga muaj shtator në Iran ka shpërthyer një val protestash kundër regjimit. Tubimet nisën pasi 22 vjeçarja, Mahsa Amini, vdiq në paraburgimin e policisë së moralit pas ju arrestua sepse nuk mbante shami me hijab. Që nga muaj shtator raportohet për rreth 200 viktima në protestat kundër qeverisë.